Rozën, më sofur. Kolar, ju linsati do këshuve, Romeo ka vetëm një rast që e ka bënë veta i kaq. Vetëm për atë. Të ndimoj ty se s'dije. Të ndimoj ty se s'dije. Të ndimoj ty se s'dije. Një mendim situatë. Ka kohë për të gjithë, vitrina është e gjithë. Të ndimoj situatë. A, po kur isha unë atë pozicion. Je, Bilal, ke kohë pa të futu. Fajmderi që më ndove kohë të këtë debat. Nuk është dalë keshë, se unë nuk e konceptoj kështu. Dhe, okej, a mëjnë edhe një mendim situatë? Se që shpo dhe në kënë një mendim ti? Për ja pa ju. Jo, unë kujtova një detaj të Julit kaq. Po, okej, po kjo me hi. Momentin që ti, ke nejtë me të 110 ditë, 110 ditë, dhe për i thu, Gjigja Buba këto, je dakord, se me keni debatin me njënit tjetin. Kur bërë bara, si në Romeo ty nuk të ndëran, sepse direkt i po shkon të një njeri që ka debat me Julje. Pa tjetër, më më. Dhe unë në këtë moment po thëmë, nëse, dalë një alonë dhe lëmë. U futu dhe protagonist djemë po hove, më shumë. Eriona, Avokatin e Rozës më 2 orë më të dukë. Se s'ke që bënë më, se s'ke me që mërë. Je nominim më të dukë. Ta kuptoj se je nominim. Ta kuptoj se je nominim. Pute këtë kartën e luajtë dhe këtë kartën. Pa tjetër. Pa tjetër më se. Kjo është një mendimimi që dhe rata. U vërë protagonist përvecove situatën në pofute. Që më the dje ladrut situatës. Ladrut që më the dje. Qa ladrut që? Se i theti kësaj dje, i theti kësaj dje u bërë me grupe Romeo. Ja the ti se person. Ja the ti. Po çfarë punë ke unë kam atë çfarë? Po bravo për më. Jo ara, për më një emrin tim jo do ndryun. Do ndryun mos ndryun. Ti për çfarë për më emrin? Sa herë përmendet emri? Se si zgjidh gjërat me këtë? Pse për më emrin tim? Sa herë përmendet emri këtu? Ha, jo ara, unë për më emrat e njerëzve, fare zero. Edhe diçka tjetër. Emri na serio valla. Më lejove diçka tjetër. Me mua ke. Me këshilla po me ty e kam Juli. Me që këshilla Erikës time ishte si ishte dhe ti manzore sheshit sepse si që ka thënë ajo Rike, ju për loje një gatë shumë pëshisni dhe veshkën, dhe këtë gjëbëre, për pas një argument më shumë në loje, nëzore fjallën e shokut, të që e ka thënë më tjetër person. Nëzore një gjëtimen, në shoqen time, që s'ka lidhje fare. Dhe nëse është këshu, që unë që e kam për tirat gjithve, me bërë fakt konkret, këshillën e shoqes time, unë jam pua jo Rozalati, që nga dita parë, kaloj në provokimeve. Ti ishte puna me i rap gjithve, vete para, me marrë në konsiderat këshillën e shoqes time, unë jam ajo Rozalati që bën lojën e provokimeve dhe i gjërot gjithë këtu, që javën e parë kam qënë e para që kam thënë, unë do los me provokime, po patët mbajeni, apo jo. Dhe nuk e bëra, nuk e bëra vla. Dhe njëse ti që unë jap mendimin tim duka unë gërbuk për diçka dhe në pret mendimin tu pëse je prëmci. Dhe vjen tu dhe je prëmci vetë. E bërë ti vla i pari. Ta kam shpjegoj zë tjerë. Ti e njëse i pari. Tjetë puna që unë ta bëja fakt të kryë këshillën në shoqës time. Që të nesër me, kjo e...